Qeveria e Abdullah Hotit e përvëluar nga një menaxhim skandaloz të pandemisë së COVID-19 ku ka të vdekur çdo 2 orë ka arritur të miratojë rishikimin e buxhetit fal votave të PDK-s së Hashim Thaçit e Gatri Veselit. Me një fjalë po afrohet koha e një martese e të re të dy të mëdhenjve duke e larguar avash-avash bezdisësit e vegjël kryeneç. Siç po vëmë re si Ramush Haradinaj ashtu edhe Fatmir Limaj më shumë janë jashtë qeverisë sesa brenda, të denigruar edhe nga dulla që nuk i pyet aleatët e ministrat për asgjë, vetëm urdhrat që vijnë nga plaku i prapashticës. Ramush e Limaj po bëjnë çdo ditë një opozitë fort, por vetëm marrja i bën që të mos dalin në rrugë. Që nga emërimi i Skënder Hysenit si negociator me Serbinë, njeriu i qeverisë Thaçi Mustafa tashmë gjërat po lëvizin drejt një tandemi të dy zullumqarëve më të mëdhenj të vendit. Por më e keqja ende nuk ka ndodhur pasi gjithçka më e rënd po vjen shpejt e shpejt. Siç bëhet e ditur, Borrell dhe Lajçak kanë parë buzëqeshjet e Abdullah Hotit në takimin Razum Memnogu me Vučićin dhe pozitën e dobët presidentit Kosovës kanë rikthyer në planin e negociatave Serbi-Kosove dhe të merrin që solli Isa Mustafa, kur ishte kryeministër, por që e rrëzoi gjykata kushtetuese. Bëhet fjalë për Asocacionin e Komunave Serbe, monstrumin institucional që fut Republika Srpska në Kosovë dhe Goran Rakićin e kthen në një milolar dodik të frikshëm, me mundësinë e influencës së egërt Putinit në Kosovë. Lajmi ka dal nga media pran Hashim Thaçit, dukshëm me një logjik për të dëmtuar më shumë Hotin, LDK-n e Isa Mustafën, që të marrin më shumë nga pazari i pritshëm për të formuar një qeveri të koalicionit të madh, vetëm e vetëm që të ndalojnë zgjedhjet, vetëm e vetëm që të ndalojnë që Vjosa Osmanit bëhet regjente e vendit duke zëvendësuar Hashim Thaçin. Vetë Isa Mustafa e priti pozitivisht bashkimin e votave të PDK-s për buxhetin, duke dhënë një sinjal politik të afrimit të aleancës së re që sipas ëndrrës prapashticore e bën atë president dhe kryeministër sipas gjasave ndonjë figurë të PDK-s. Duket një puçje është përgatitur e është gati tashmë në zyrat e Thaçit. Blerim Shala, këshilltari i tij, e tha troç se PDK duhet të jetë gati të bëjë gjithçka që të shmang zgjedhjet e parakoshme. Po vërtet mund të shmangin zgjedhjet e të bëjnë serbes një puç të tillë Mustafa e Thaçit, duke sjell Asocacionin e refuzuar një herë? E provuan me shkëmbimin e kufive, e që atëherë Hashim Thaçi po bën vetëm foto me babën e nanën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.